përveç saj, mendoj se do duhet të aktivizojnë dhe platformën digitale të bashkëqeverisjes. Kjo është një mënyrë tjetër për kryetarin e bashkisë për të qenë në dijenjë të problemeve që të bashkisë. Duke kthyer te falënderimet për të gjithë ata që më kanë besuar dhe ndihmuar, do dua së pari ta filloj këtë falënderim me Edison. Me Edison, drejtuesen politike pa cilën nuk do gjeja dot të gjithë energjin për këtë betejë të përditshme që kemi bërë në të fushat zjedhore. Do të vazhdoja falenderimin me Majlindën, Gonin, Edonën, pa cilët nuk do të ndjeja mbështetjen e paçmuar të bazës e kësaj fitore socialiste dhe progresiste Shkodrës. Shumë faleminderit, është pak, kryeministri Ramën. Që më nxite pranoja ftesën për të hyrë në politikë dhe më dha mundësinë e jashtëzakonshme që të bëhem qytetari i parë i Shkodrës. Kryeministri në fakt me kryeministrin bisedat për Shkodrën kanë qenë pjesë e kërheshme e diskutimeve tona dhe ai është një nga nxitësit kryesorë që ato të nisnin dhe sot është nxitësi kryesor që ato të realizohen për cilën jam shumë i njohës. Do falenderoj dhe Toninë dhe Kristianin, dy kolegët e mi tashmë, që më kanë inkurajuar me shembullin e tyre dhe me fjalën e tyre të mirë. Do falenderoj anëtarët, kryetarët e organizatave, të deleguarit, këshilltarët, komisionerët, numëruesit, dëshguesit, gratë, të rinj dhe vullnetarët që me zemër punuan dhe besuan në fitoren e madhe. Pa diskutim dua të falenderoj dhe gjithë anëtarët e kabinetit qeveritar. Të pranishëm këtu ose jo, duke e filluar nga Belinda me cilën kam punuar kur drejtoja keshin dhe më ka suportuar për të hyrë kësaj gare, po kështu me Ogertën dhe Delinën që kemi pasur pjesë e fushatës, duke falendëruar me sinqeritet për këtë dhe s'kam për ta harruar kur kontributin e tyre. Në mbyllje dua të uroj me shumë besim se kryeministri dhe qeveria do ta kenë Shkodrën të parën në top listën e prioriteteve të tyre. Shumë faleminderit. Dhe një përqafim të fortë për prefekten më të mirë të Republikës, Majlindën. Majlindën. Dhe thashë. Se theti, okay. E lash shëmbëlsirën për në fund. Kryeministri.